شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلندريم إتاكوين الله جل وعلا نرسا فشن ديدة تونة شوفشن پر زطرين نيرزيمين پر هولن پروفت محمد عليه الصلاة والسلام فاميليان شوكت dhe të gjithë ata të cilët deri në ditën e kiametit e trasojnë në rrugën e tij dhe ecin gjurmëve të tij. Të nderuar vëllezër dhe motra, më lejoni të përfitoj nga rasti që fillimisht t'ju uroj muajin e madhërisëm të Ramazanit me lutjen drejtuar të madhit Allah, që gjitha adhurimet dhe veprat tona të mira na i pranon. Ligjërata për cilën do të flasim sot ka të bëjë me etikën profetike përkitazi me agjerimin. Nga vetë ky klasifikim tematik i kësaj ligjërate, kuptohet se adhurimi nuk është si thuash agjerimin, nuk është si thuash një lloj adhurimi teknik që nën kupton vetëm abstenimin nga ushqimi dhe pija. Përkundrazi, roli dhe esenca e agjerimit përfshin shumë më shumë se sa braktisjen e ushqimit dhe pijes. Por të mos thonë se ndonjëherë ngeljen këtë stad, apo perceptimi i agjerimit vetëm me këtë botë kuptim, rrezikon atë në tërsi. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë: "O rubba sa'imin hadhuhu min siyami al-ju'u wal-'atash." Ndodhë që ndonjë agjerues të përfitoj nga agjerimi i tij vetëm uri dhe etje. Pra të mos ketë asnjë të mirë që do ta vijë nesër tek Allah xhallahu ala nga agjerimi i tij, për shkak se nuk ka përfill edukatën dhe etikën përkatëse. Agjerimi nuk synon trupin e njeriu. Objektiv i agjerimit nuk është trupi. Është në fakt një pjesë e trupit. Është zemra, është ajo që Allahu xhallahu ala në mënyrë të qartë e orienton qëllimin e agjerimit në të. Allahu xhallahu ala ka thënë në Kur'anin famullar: "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." O ju që keni besuar, Allahu u obligoi juve agjerimin, ashtu siç e pati obliguar edhe për popujt që ishin para jush. Me të vetmin qëllim, me të vetmin synim, la'allakum tattaqun, që ju t'jeni devotshëm. Pra që ne me agjerimin ton të përfitojmë tipare pozitive, të përfitojmë edukat, përvetësojmë tipare të çmuara dhe veti të larta. Nga ky ajet që përmendëm dhe nga hadithi që cituam pak më parë, kuptojmë se sa e rëndësishme është etika për agjerimin. Agjerimi i zhveshur nga etika, i zhveshur nga morali, rrezikon që të mos pranohet fare. Disa madje agjerimin e kësaj natyre apo këtij lloji e kanë krahasuar me namazin që bëhet pa abdes. Agjerimi pa moral, agjerimi pa edukat, pa etik, nuk kupton sikur të falesh namaz pa marr abdes paraprakisht. Dhe ne, ndëruar vëzër dhe motrëm, jemi sonte para jush që diskutojmë pikrisht për tiparet, për edukatën, për etikën që besimtari duhet të tregoj në Ramazan, në mënyrë që mundi ti vepra e ti të mos zhvletsohet, në mënyrë që vepra ti të mos zhveshet nga qëllimi primar, në mënyrë që ne të mishërohemi me moralin, me porosit, me këshillat e këtij adhurimi madhështor
dhe këti muaje të daluar të Allahut Gjellahu Ala. Etika e Ramazanit, ose etika nga këndvështrimi profetik, ka një dëgzim të gjithanshëm. Ajo në fakt përfshin tërqenjën e njeriu, përfshin edhe aspektin shpirtëror, edhe aspektin turpor. Për arsye se synon që besimtarin ta zhveshin nga dukurit negative, synon që të krijojnë një personalitet kompletuar, një personalitet të matur, një besimtar i cili vepron çdo gjë në përputhje me rregullat dhe porositë e të madhit Allah Xhallahu Ala dhe të dërguarit e tij Muhammedet alayhi salatu wassalam. Disa kanë bërë një klasifikim të kësaj etike duke ndarë në tri grupe kryesore: etikën shpirtërore, në të cilën kanë patur parasysh atë ndjenjën e të qenit në nënvëzhgimin Allahut Xhallahu Ala, pra që besimtari me agjerimin e tij ta ketë parasysh se përderisa njerëzit nuk e dinë se ai agjeron, nga se agjerimi është një adhurim që nuk ka nevojë të shprehet botërisht, ka mundësi që njeriu mos agjeroj fare, t'i thotë njerëzve se agjeron dhe t'i besojnë. Por besimtari sinqert agjeron duke ditur se edhe nëse njerëzit nuk e shohin, e sheh Allahu Xhallahu Ala. Dhe nga këto etika shpirtërore e Ramazanit është që të përfitosh atë ndjenjën se në çdo çast, në çdo rast, çdo fjalë, çdo vepër që thua, je në vëzhgimin e të madhit Allah Xhallahu Ala. Pastaj e kanë ndarë në etikën praktike, me të cilën kanë synuar përmirësimin e raporteve me njerëz. Pra që njerëzit t'i trajtosh me një edukat, me një moral të kërkuar, dhe së fundmi e kanë ndarë etikën e Ramazanit në etikë verbale, duke patur për qëllim këtum largimin nga shprehjet e këqija, largimin nga fjalët e këqija. Sigurisht etika e Ramazanit përfshin shumë shumë se sa kjo. Dhe ne sonte, me lejnë Allahu Xhallahu Ala, para jush do të sjellim një buqet thënjesh profetike që shpalosin vlerat e mirëfillta, shpalosin etikën e kërkuar, shpalosin tiparet cilat besimtarët duhet t'i përvetësojnë patjetër, në mënyrë që agjerimi tyre, adhurimi dhe mundi i bërë gjatë muajit Ramazanit të mos shkojë hoq. Në radhë të parë, kur t'jemi tek etika profetike përkitazi me adhurimin e agjerimit, ajo që vrejmë është që besimtari të largohet nga fjalet e këqija. Pra, agjerimi nuk do në thotë që ti vetëm braktisësh ushqimin dhe pijet, e pastaj të mos dalosh fare se i agjerushëm. Dita në cilën je agjerushëm, do e mos duhet të daloj nga dita kur ti nuk je agjerushëm. Pejgamberi alayhi salatu wassalam na tregon se zhveshja e këtij morali, pra zhveshja nga qeniti kujdesshëm në të folur, rrezikon që agjerimi yt mos pranohet fare, për arsye se agjerimi me këtë botë kuptim do të devion, do të lajtit nga rruga ose qëllimi primar për cilin edhe është vënë. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam: "Men lam yada qawla zuri wal amal bih, fa laysa lillahi haja an yada ta'amahu wa sharaba." Njeri i cili nuk braktis shpifjen dhe veprimin si pasaj, a i në fakt nuk ka nevoj të agjeron fare, për arsye se Allahu nuk ka nevoj që njeriu të lërë ushqimin dhe pijen e ti. Njerin nga djetarët, i quajtur me emrin Muhallab, e komenton këtë thënjit Muhammedit alayhi salatu wassalam kësisaj. Thot, pejgamberi alayhi salatu wassalam, kur zhdëzon që për të qenë agjerimi pranuar, për të qenë agjerimi valid, duhet larguar nga fjalët e këqija, ashtu si që largohemi nga ushqimi dhe pija. Por, duke patur parasysh gjithmonë se askush nuk guxon ta keq kuptoj këtë hadith pejgamberit alayhis salam, apo këtë komentim të këtij dietari, në mënyrë që përderisa nuk largohet nga fjalët e këqija, nga shprehjet e dyta, atëherë ta braktis agjerimin fare. Ky hadith ka ardhur si një vërejtje që besimtari ta ruan adhurimin e tij, ndryshe shprehjet e këqija dhe braktisja e agjerimit, atëherë do të nënkuptonin një mëkat i jashtëzakonisht të madh, do të nënkuptonin që njeriu të bjerë në gracën
djalit dhe tjetë viktim e bindjeve të gabuara. Pra kur Zot do e mos që për të qenë agjerimi i pastër, për të qenë agjerimi i pranuar, ne thjesht të largohemi, të shmangemi fjalorit të papastër dhe fjalëve të ndyta. E dyta, ajo që kërkohet kur të jemi tek agjerimi, ose etika e profetit alayhi salatu wassalam për kitazi me agjerimin, është që të përvetsojmë moralin e vetëpërmbajtjes dhe durimit. Agjerimi, si që thamë edhe më parë, synon që të nxjerrë një besimtar i cili do të ketë një personalitet të formuar mbi bazën e Kur'anit dhe Sunetit, të nxjerrë një besimtar të kompletuar, një besimtar që veprimet e tij, qofshin këto fjalë, qofshin vepra, do të jenë të matura dhe të peshuara. Pejgamberi alayhi salatu wassalam e sjell këtë moral në mënyrë që besimtarin ta bëj aq të madh që të mos thyhet nga sfidat e vogla apo të thjeshta. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam: "Idha kana yawm sawm ahadikum فلا يرفث ولا يجهل وإن امرؤ سابه أو شاتمه فليقل إني امرؤ صائم." Kur të jetë dita e agjerimit të ndonjërit për jush, kur të agjerim në ndonjë ditë, atëherë mos falni fjalë të këqija, si dhe mos bëni veprime ignorante, veprime pa peshuara mirë, mos bëni diçka që më pastaj do të pendoheni pse keni bërë atë. E nëse ndodhet që ndonkush t'ju provokojë ju, t'ju ngacmoj, t'ju shaj, apo t'ju ngacmoj, provokoj konflikt me ju, atëherë ju thuan e ti, inni mruën sajim, unë jam agjerueshëm duke përsëritur dy herë, për t'ja bërë me dija ti, se vërtet ajo cila mua më privon nga t'hyrit në konflikt me ty, është pikrisht kjo adhërim, është agjerimi, për arsye se unë përderi sa agjeroj, duroj nga ngrënja dhe ushimi, mund të duroj edhe në gjera tjera, dhe kështu të reflektoj si një personalitet më pozitiv. E treta, ajo që kërkohet kur t'jemi tek etika Ramazanit, është që bazuar në hadithin para prak. Jo vetëm nga fjalët e këqija, por edhe nga tiparet e urryra, për shembull gënjeshtra, bartja fjalëve, përgojimi, nuk mund të paramendohet agjerimi përderisa ti nuk largohesh nga këto gjëra. Omeri radiallahu anhu ka thënë, agjerimi nuk do të thot vetëm largim nga ushqimi dhe pia, por agjerim do të thot edhe largimi nga gënjeshtra, edhe largimi nga fjalet e kota dhe largimi nga betimi. Po kështu, prej edukatës, prej etikës së agjerimit, është edhe ruajtja e shoqërimit, për arsye se vetë Muhamedi alayhi salatu wassalam agjerimin e sheh si një element i cili e forcon besimtarin në ruajtjen e nderit të tij dhe rrjedhimisht në ruajtjen e shëqimit të ti. Dhe për fund fare, agjerimi ose etika e Ramazanit nënkupton atë që besimtare me veprat e ti, me lutjet e ti, me adhurimit e ti, jo vetëm ta adhuroj Allahun Gjellewala, jo vetëm tje përkushtoj sinqeresht ati, por të përfitoj atë bindjen, atë ndjenjen, se sa më shumë që të thellohesh në adhurim, aqë me për ullur nga Allahut duhet të jesh, pra të mos mburët me adhurimin e ti, për kundra zë të adhurej Allah në gjellë vë ala, ashtu si së tëtë Muhammedi a.s. me nësa me Ramadan e imanën më ahtisabën, kush agjeron Ramazanin me besim dhe me logarin shpërblimin e Allah në gjellë vë ala, ati i falen më katët e më pashme, pra ajo etika që neve në duhet në Ramazan, është që të adhurojmë Allah në gjellë vala me besimin më të madhë, si dhe të shpresojmë në shpërblimin e ti. Të ndëruar lëzër dhe motra, duke patur parasysh kohën e shkurëtër që kemi në dispozicion, unë e lusë Allah në gjellë vala që këto parime, këto tipare, kjo edukat e Ramazanit, mishërohet me personalitetin ton, të jemi prej atyre cilët, do të agjerojnë sinqerisht për Allah në gjellë vala dhe në fund të këti muji do të dalin si nga njëmtar jo vetëm të botë, por edhe në botën tjetër nga njëmtar me knatësin Allah në gjellë vala, nga se shpërblimi për Ramazanin e pranuar
nuk është tjetër vetëm se xheneti, elus Allahun që takimi ynë tjetër në xhenet. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.